Mirësh momenti që ndalemi pak tek një temë e rëndësishme, jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë rajonin, në fakt, sepse edhe Kosova besojmë duhet të jetë në vlera guxhet të larta. Megjithatë, ne do të ndalemi tek vlerat e Shqipërisë. Referuar statistikave të policisë së shtetit, në vetëm 4 muajt e parë në vendin tonë janë regjistruar 570 raste me 610 autor, nga të cilët 202 janë të arrestuar. Pra një numër goxha i konsiderueshëm. Qarku me numrin më të madh të denoncimeve për dhunë në familje është ai i Tiranës, i ndjekur nga i Durrësit, Fierit dhe Vlorës. Pra, tre qarqet ndër më të mëdhajat në fakt. E njëta panoramë ka qenë edhe vitin e kaluar. Gjatë vitit 2023 janë evidentuar dhe trajtuar nga policia 5064 rastet dhunës dhe krimeve të tjera në marrëdhënie familjare, por jo të gjitha rastet kanë qenë serioze, vetëm gjysmat e tyre. Konkretisht në 2334 rastet të dhunës dhe krimeve të tjera në marrëdhënie familjare u çuan në prokurori, ndërsa në pranga kanë rënë gjatë gjithë vitit 699 persona. Agresiviteti brenda familjes vitin e kaluar prodhoi dhe viktima. Për shkak të marrëdhënieve familjare gjatë 2023-shit u vran 9 gra dhe vajza, 3 bura dhe një foshnje. Ndërkohë, i lartë ka qenë dhe numri i urdhreve të mbrojtjes, ku ka pasur 2730 kërkesa dhe 150 raste kur urdhri i mbrojtjes është shkelur. Sigurisht që do ndalemi pak edhe me kolegen tonë. Greta Haska është në lidhje live nga Vlora, mirëmëngjes. Por duam prezantoj të ftuarën në studion tonë, Randa Gjonaj, avokate, mirëmëngjes, mirë se vjen. Gjithmonë kemi folur me Randën për këtë çështje. Megjithatë, Greta. Greta, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si është situata në Vlorë? Vlora gjithashtu një ndër qarqet që renditet tek rastet e larta të arrestimeve dhe të denoncimeve për dhunë familje. Greta dhe Flori, në fakt, se që tha dhe ju pak më parë, qarku i Vlorës renditet si një prej atyre të cilave kanë pasur ndër vite shifrat larta dhe po në vitin 2024 rezulton që të ketë shifrat të larta të dhunës, të rasteve të dhunës në familje, por edhe të dhunës me bazë gjinore tërsi të cilët nuk dua ta shtjelloj pak më gjerë. Po të fokusohemi të gjitha të dhënave që kemi marrë si nga gjykata shkallës parë të jurisdikcionit të përgjithshëm Vlorë, por edhe qendrave të cilat merren me rehabilitimin e këtyre grave dhe vajzave të dhunuara, deri më tani në 4 muajt e parë të këtij viti janë të denoncuara 120 raste për dhunën në familje. 120? Por, këto raste, duke marrë parasysh 120 raste të denoncuara për dhunë në familje, dhe kjo është një shifër e lartë krahasuar edhe me popullsinë që Vlora ka, sepse sigurisht kjo e regjistruar vetëm në 4 muajt e parë të këtij viti. Të tilla të njohura si forma agresiviteti brenda familjes që për fat të mirë këtë vit në Vlorë nuk ka pasur raste të viktimave ashtu siç ka ndodhur vitet e kaluara, ku në qytetin e Vlorës ka pasur raste kur bashkëshorti duke dhunuar gruan ka arritur deri në humbje jete në familje dhe të tilla raste si këto, por fatmirësisht për këtë vit në qytetin e Vlorës to raste të dhunës nuk kanë rezultuar në viktima dhe kjo është diçka e mirë. Greta, a kemi dot një panoramë të moshës kryesisht pra të moshës së çifteve të cilat janë divorcuar? Flasim dot për pak a shumë një moshë të caktuar, janë çifte të reja, janë çifte të cilat mund të kenë më shumë se sa 10 vite bashkë? Si pas burimeve dhe dënave që ka mundur të siguroj, unë do t'i klasifikoja në dy kategori. Fillimisht janë gratë dhe vajzat e reja, duke filluar që prej moshës 20 deri në 25 vjeç, cilat janë gjithmonë prej dhunës së familje, por edhe mosha më të larta, duke vijuar nga 40 deri në 50 vjeç, janë gratë që janë paraqitur më së shumti edhe pranë qendrës psikosociale Vatra në Vlorë, për shembull, po të marrim raste më konkrete. Por jo të gjitha këto raste kanë qenë të proceduara edhe pranë gjykatës. Dhe në fakt mund të themi se duke rezultuar edhe me shifrat e dhunës në familje, po në të njëjtat shifra janë arritur edhe numri i rasteve të divorceve në Vlorë, të cilat janë çuar pranë gjykatës së Vlorës për zgjidhje martese, siç quhet. Por i lart ka qenë edhe numri i kërkesës për urdhër mbrojtje nga këto gra dhe vajza vlonjate, në të cilat mund të themi se në shumë raste edhe kjo kërkesë e urdhrit të mbrojtjes është shkelur nga partnerët apo nga bashkëshortët e tyre. Por po të flasim
Florin në përgjithësi dhe në tërësi për rastet e dhunës me bazë gjinore, pra jo vetëm rastet e dhunës në familje, sepse në fakt vetë femra në tërësi, jo vetëm bashkëshortja, ka qenë gjithmonë një pikë ku ka qenë gjithmonë si mund ta themi me pak fjalë, e mdrydhur në vetvete nga partneri dhe nga bashkëshorti i saj dhe e nënshtruar, ndjeja se nuk po gjeja fjalën, ndërkohë që gjatë vitit 2023 shifrat janë alarmante deri në 382 raste së bashku me trafikimin e të miturave regjistrohen në 456 raste. Këto janë të gjitha burime zyrtare, të dhëna nga gjykata e Vlorës, të dhëna nga qendrat psikosociale që merren me rehabilitimin dhe trajtimin e kryer vajzave dhe gra, ndërkohë që rastet e regjistruara të abuzimit seksual përgjatë vitit 2023 shkojnë në 12 raste të raportuara. Dhe duke bërë një rezume krahasuar me vitin 2023 dhe 2024, vetëm në 4 muajt e parë të këtij viti deri në fund të muajit prill, duket një rritje deri në 25% krahasuar me 2023. Në Vlorë, flasim vetëm për Vlorën. Sigurisht. Vetëm për Vlorën janë 382 raste. Por raste kur burrat kanë denoncuar dhunë nga partnerët e tyre. Me trafikimin në Vlorë. To kanë qenë, ka pasur dhe rastet në të cilat burrat kanë denoncuar gratë e tyre për dhunë në familje, por kanë qenë raste të ralla dhe mund ta përmend pas një formë dyshimi që kanë qenë edhe raste të paprovuara, që burrat shkojnë në gjykatë, denoncojnë gratë e tyre për dhunë në familje, por në fakt nuk kanë asnjë fakt ose provë psikologjike që mund ta demonstrojnë këtë gjë. Pra dhunë psikologjike apo dhunë fizike? Psikologjike në Po, sigurisht që kanë denoncuar edhe për dhunë fizike, kanë akuzuar gratë e tyre që janë dhunuar fizikisht nga gratë e tyre, por në të shumta të këtyre rasteve, si pas komunikimeve që kemi pasur, nuk kanë qenë raste të provuara. Kurse po të flasim për gratë dhe vajzat, në komunikimet që kemi pasur me to, kemi kuptuar se të flasësh për mbrojtje nga dhuna psikologjike, për ato mbetet ende një luks, kur ende janë duke u dhunuar fizikisht. Greta, ndoshta edhe një detaj tjetër. Me që jemi këtu, kur thua që nuk janë të provuara, sepse, për cilat arsye, kanë nga ata burra të cilat kanë kërkuar urdhër mbrojtje? Tre raste të tilla përgjatë këtij viti janë paraqitur pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Vlorë, duke denoncuar gratë e tyre për dhunë në familje dhe duke kërkuar urdhër mbrojtje nga gratë e tyre, pavarësisht se urdhri i mbrojtjes është përfituar dhe është marrë. Sipas komunikimeve që kemi pasur me avokatët mbrojtës të këtyre personave, kemi kuptuar se në fakt nuk ka pasur fakte ose prova ashtu siç mund të paraqitet një femër dhe një grua pranë qendrës psikosociale Vatra në Vlorë me shenja dhune në trup, me raste frakturash, Flori. Në të vërtetë, në rastet e burrave nuk kanë qenë të tilla. Greta, të falenderojmë shumë për përditësimin dhe për dhëna që na dhe. Ndaj tani do ta bisedojmë edhe me avokaten Eranda Gjonit, që ne kemi në studio. Patëm Gretën për të folur pak edhe në rastin e Vlorës. Nuk e di, dëgjove rritjen që ka pasur nga vitin e shkuar 25%. Greta, si e ke parë si çështje edhe në aspektin e përvojës tënde në punë? Shiko, duket sikur sa më shumë po flasim për dhunën në familje, aq më shumë ajo po shtohet. Realisht, mendoj që edhe dhuna po shtohet dhe prandaj shtohen edhe shifrat e denoncimit të dhunës. Okay. Është gjë shumë e mirë dhe fakt shumë i mirë që dhuna po denoncohet, njerëzit po ndërgjegjësohen, por fakti që kemi shifra kaq të larta është edhe për arsye se dhuna në familje dhe dënimi i dhunës në familje, jo në legjislacion, por në mentalitetin tonë, në kulturën tonë, është një fenomen i ri, denoncimi i saj. Unë e quaj, është diçka e re. Dhe si çdo gjë e re, derisa të krijohen ekuilibrat, derisa koncepti të pranohet që ekziston dhuna në radhë të parë, që dhuna është e dënueshme, dhe që po ka një dhunë në familje që e distancon nga të gjitha llojet e tjera të dhunës, njerëzit edhe do abuzojnë pak në fillim me mjetin ligjor që u është dhënë në dorë, që është denoncimi, dhe si të thuash dhe burgosja, sepse po janë të arrestuar një pjesë e mirë e personave që ushtrojnë dhunë në familje. Ajo që duhet të them është që vërtet ka denoncime, vërtet ekziston dhuna, por edhe po keq përdoret dhe po abuzohet pak. Ky është rasti që tha Greta që nuk ka prova, për shkak të rastin e burrave, të cilët kanë denoncuar gratë duke gjetur prova. E vetmja
e lehtësisht e vërtetueshme është dhuna fizike. Është lehtësisht e vërtetueshme. Ku flasim për dhunën në familje, është e paprovueshme shpeshherë, e pamundur pothuajse për të vërtetuar dhunën seksuale. Sepse janë partner në fund të fundit, në qoftë se ka një dhunë seksuale, po them nga partneri kundrejt partneres ose e janë asjellta. Mos të marrim raste pastaj që janë dhe që kanë përbëjnë edhe më shumë zhurmë që janë raste të tëmiturve dhe por në qoftë se flasim veçanërisht për partnerin e partnerit në një çift që është janë martuar po seksuale. Është pothuajse e pamundur. Dhuna psikologjike nuk është e pamundur ta vërtetosh, por e tha shumë mirë gazetaria që duket një luks. Kur kemi ende dhunën fizike, kur kemi do të dëgjojmë vrasje për shkak të dhunës në familje, vrasje për shkak të koncepteve me natyrë të aspektit gjinor. Duket sikur dhuna psikologjike është një gjë që vazhdo hap rrugën se kemi probleme më të mëdha. Dhe kjo është edhe mënyra se si trajtohet edhe nëpër komisariate, por ndonjëherë për fat keq edhe në gjykatë. Dhuna psikologjike ose nuk konsiderohet, po është pak e vështirë për ta vërtetuar. Dhe jemi te fizikja. Jemi te fizikja. Ajo ngelet e vërtetueshme dhe në rastin e dhunës fizike, ajo që po ndodh faktikisht sot është që po burgosen. Po para burgosen dhe më pas dënohen me masa me dënime burg personat që ushtrojnë dhunën fizike dhe që vërtetohet nëpërmjet mjekut ligjor edhe deri në sa. Tani dënimi maksimal është 4 vjet. Dënimi maksimal, sepse flasim për dënim maksimal kur ngelet në formën e dhunjes fizike që është rrahja. Në qoftë se shkaktohen pasojat më të rënda që janë plagosi e rënd apo edhe vdekje që prandaj po flasim sot sepse dhe ato me sa duket po shtohen shifrat, atëherë pastaj hyn në një kategori tjetër të veprës penale dhe nuk quhet thjesht dhunë në familje, por quhet vrasje dhe konsiderohet. Eranda, ke hasur nga këto rastet e burrave të cilët kanë ardhur për denoncuar dhunën psikologjike ose fizike të grave të tyre dhe kanë pasur ose jo prova nëse mund ta ndash ndonjë rast? Shumë e vështirë provueshmëria dhe duhet ta pranojmë që burrat nuk e kanë shumë guximin për të denoncuar dhunën, sepse ndodh ajo që quhet që ndodh në fakt bullizimi i burrave që denoncojnë dhunën. Etiketohen në mënyra të ndryshme dhe kjo është jashtëzakonisht e dëmshme. Dhe për këtë arsye nuk e gjej figurën e tij në opinionin publik. Edhe kjo ndodh. Domethënë shpesh ndodh që burrat janë viktima jo të dhunës fizike, por të dhunës psikologjike dhe asaj ekonomike. Okej. Çfarë do të thotë ekonomike? Ekonomike do të thotë dhunat ekonomikisht do të thotë që unë e quaj dhunë ekonomike, por janë burra që nëpërmjet dhunës psikologjike gratë përfitojnë ekonomikisht për tyre. I zhvasin? I zhvasin. Po, ka burra të dhunuar ekonomikisht, po, patjetër, po. Na thuaj një situatë për shembull. Ka situata të tilla, një që tregoj një rast konkret. Një rast, një kazus që ti mund ta kesh patur për shembull ose rasti konkret është martesa. Dhe këtë e kam raste në zyrë, edhe të rastit kur burri ka përfituar ekonomikisht nga gruaja dhe e kundërta, që edhe gruaja të ketë përfituar nga burri. Janë raste që, dhe t'jem e sinqert, nuk kam dashur ta marrë përsipër, që gruaja vjen me regjistrime, video, audio të bashkëshortit, dhe ajo që më kërkon dhe më thot shumë hapur, është që ti përdor këto regjistrime për t'i bërë presion burrit, në mënyrë që ai t'i jap gjithçka që ka, sepse do i dëmtonte shumë reputacionin atij në rast se ato video përgjime do të publikohen. Shantazh, ta bën një lloj shantazhi ekonomik. Po. Në mënyrë që ai përpara se ata të ndajnë, t'i jap pastaj gjithçka që ka, çdo të mirë materiale. Dhe nga mënyra se si ajo më shpjegoi situatën, ata kanë qenë në konflikt prej shumë vitesh dhe ai ka qenë i dhunuar ekonomikisht prej saj. Unë e konceptova në këtë mënyrë, që ka qenë gjithkohon i dhunuar ekonomikisht prej gruas. Ajo çfarë dike kuptuar është që i është dhënë kohë për të mbledhur gjithë materialet në mënyrë që tjetë ajo përfituesja e pasurisë. Që janë raste që nuk duhen absolutisht dhe ne si avokat, nuk duhet absolutisht i mbështesim në gjërat të tila, sepse... Qartë, me gjitha të për të mos e stigmatizuar një grua e cila dhunon ekonomikisht. Absolutisht, nuk mendoj që grat janë të tila. Jam shumë dakord me të. Po ka në një rast. Por në shoqërinë tonë, flas, ka një lloj stigme. A ka djem për shembull të cilët gjithashtu dhunojnë ekonomikisht? Shumë. Madje janë. Deri më sot, kanë qenë më të paragjykuara gratë.
por grat janë bërë më të pavarura, ka ardhur kjo kohë, sigurisht ka ende edhe zona ku grat nuk e kanë arritur atë lloj emancipimi. Ka gra që e kanë keq kuptuar emancipimin dhe kjo pastaj sjell disa disbalanca që sjellin pasoi edhe dhunën si përfundim. Por sot e shikoj edhe më të përhapur fenomenin që burrat përfitojnë ekonomikisht nga grat, për mos folur pastaj për dhunën fizike që çuditërisht sa më shumë po flasim më shumë po shtohet. Dhe me shehemi te dhuna fizike, një rast që është bërë publik në fakt që doni të ndaleshim është edhe ky i këngëtares Maja, nuk e di a e ke ndjekur, u bë publik në rrjetet sociale për dhunën familje nga bashorti i saj, pati dhe deklarata u bë publike. Shumë pak, nuk mund të shpreh asnjë mendim për situatën, sepse nuk kam hyrë fare në detaje që ta lexoj lajmin, di që kanë folur avokatët për katës ose ndoshta vetëm avokati i këngëtares dhe besoj për sa kohë flet avokati i saj publikisht, nuk e di për palën tjetër. Foli edhe partneri, doli bëri një deklaratë që tha që kam prekohur që nuk e kam takuar sepse kishte një lloj distance fizike sepse jetonte jashtë vendit. Kjo ishte situata. Mua më tingëllon një situatë shumë normale, shumë keq të thuash që dhuna nuk po normalizoi dhunën, por është një situatë shumë normale, shumë e zakonshme në shoqërinë tonë. Për mua të paktën që merrem goxha me çështjet e dhunës në familje. Po, e dëgjojmë ndoshta për personazhet publik, ndoshta tingëllon pak. Gjëja parë që mendova që është personazh publik, mendova këtë që bëjnë mirë që flasin dhe ndoshta më mirë që publikohen, që dhe të rinë sot të kuptojnë sepse sot po krijohen dhunues. Mua më duket sikur sot nga media, nga mënyra se si media punon, nga emisionet që transmetohen, sepse këtu kemi një emision që unë e quaj edukuese të flasësh në këtë mënyrë për dhunën, dhe ta trajtosh në këtë aspekt, por një televizion tjetër bën një emision tjetër që promovohet dhuna si mënyrë komunikimi. Dhe mendoj që kur dëgjojmë raste të tilla dhe kemi dëgjuar edhe në të kaluar raste të tilla nga personazhe të njohur, është shumë mirë që njerëzit ta shikojnë që dhe këto njerëz me një imazh goxha lart në media kanë probleme të tilla që duhen denoncuar dhe që është njerëzore të pësosh dhunën, sepse ndonjëherë njerëzit e kanë dhe unë e shikoj te klientët e mia ndjen të paragjykuara pse kanë pësuar dhunën. Domethënë ndihen sikur do sulmohen edhe njëherë nga opinioni publik pse ajo po denoncon dhunën ndaj partneri. Ndërkohë që ti e gjen kaq shumë në mas, sa që... Dhe shumë mirë që, jo shumë mirë që po i dëgjojmë, por shumë mirë që njerëzit po njihen me këtë fenomen edhe në... Të shkojmë pak në Fjerin, në që edhe Fjerin e kishim si qark të madh i cili ka raste. Mariglen Bita është të mene. Mirëmëngjes, Mariglen. Mirëmëngjes, Florian, Greta. Për temën për cilën po flisni në studio, po ju dëgjoja, po edhe Fieri është një qarë ku kjo lloj problematike, le themi, ka marrë një, ka njohur një rritje, krahasimisht nga viti 2022 në vitin 2023 ka patur një rritje të rasteve, si që është bërë publike në media, me rreth 30%, pra në vitin 2023 ka patur rreth 305 denoncime për dhunë në familje. Unë do të shtoja dhe disa gjëra tjera, në fakt risia është në fakt edhe një lloj dhune që vjen nga fëmije tek prindrit, pra tek më të moshuarit, pasi edhe familjet, si pasoj edhe emigracionit, kemi, le të themi, familje të çuditshme, nipi jeton me gjyshen, besa jeton me gjyshen, pra kemi edhe këto lloj familje, themi, ku... Ke mosha dhe treta dhunuara? Ka dhe... Po, është një lloj risie që ka një rritje të këtij numri si fenomen, jo se është masive, pra. Gjithsesi, unë do të shtoja dhe 2-3 elementë cilët... Po e ke vënë re si fenomen? Ka patur një rast konkret në Fier? Po, ka patur raste si denoncime, jo raste publike. Ekziston ai stigmatizimi, paragjykimi për të denoncuar dhunën ende. Për shembull, unë do shihja si shumë e vënd që në institucionet shëndetësore ku paraqiten kryesisht kanë qenë gratë të dhunuara fizikisht, në shumë raste në këto shifra që flasim, pse të mos ishte një person i autorizuar për të marrë në pyetje nëse dhuna, se s'mund të thuash 10 gra kanë rënë nga shkallët brenda një muaji. Qartë. Pra, edhe ato mund të mos e denoncojnë rastin për një mirë arsye. Por është edhe baza ekonomike e problemit, kuptohet, të mos flasim, gjithmonë periferia ka më pak mundësi punësimi,
momenti që ndodhë kë fenomen, shojmë arrestimin e babajt. Ndo është ta një seancë e psikologon do ishte diçka shumë herë më e mirë, para se këtë person të arrestonin dhe të aqonin në burg. A shkojnë të psikologu dhe shumë? Shkojnë të psikologu? Do kemi dhe 2-3 fëmi të cilët duhen ushqyer në familje, pra ka e shumë komplekse, dhe kemi parasysh dhe një të fundit, Lori. Po. Kur flasim për dhunën, kryesisht midis një çifti, e kemi fjalën për dy persona të cilët me vullnet të lirë dikur janë dashur, janë afruar, janë martuar, kanë krijuar familje, pra kanë ardhur dhe fëmijë. Atëherë këtu ka një problem tjetër paraprak, që është divorci. Është raporti me divorcin kur gjërat nuk shkojnë që duhet të paraprinte një dhune. Nëse rasti është i veçuar, do konsiderojnë ndryshe, por nëse rasti është i përsëritur, pra dhuna familje është i përsëritur, kjo është pak e çuditshme pse nuk shkohet tek divorci, po vijohet me dhunën. Sepse divorci është parë se një lloj fenomeni më i lartë dhe erande sa pak më përpara, se pjesa e dhunës brenda familjes, po flasim, ka qenë më e normalizuar si rast, apo jo erande. Kishte edhe një pyetje për Mareglin, apo një koment për të bërë një dhomë ngjarje? Jo, duke qenë se hyrit e pjesa e psikologut, po. Doja që jo, e jashtë në direkt koment, po sa të bërëm me Mariglen. Mariglen, po fëmi të cilët denoncojnë prindrit e tyre për dhunë, ka? Ka patur raste të ralla, më të ralla, po vjen, kuptohet edhe kjo, unë si jam psikolog dhe nuk marrë ato kompetenca, ne jemi të konstatimi, po varet nga mënyra se pra nga edukata familjare e trashëguar nëse kjo gjë konceptohet si normale ose jo. Këto raste në shkollë, sepse dhe ata vuajnë bullizmi në shkollë, ka format të ndryshme dhune. Gjithsesi, dhuna është më e shpërfaqur dhe unë bashkoj me të ftuarën tuaj në studio, që tha se jo të gjitha edhe mediat të çdo lloj qofshin, duhet kryejnë një mision më të madh edukativ. Pra, minimalisht ato shenjat dikur, ne shikim ato shenjat e X-it, shenjat e katrorit, shenjat e trekëndshit verdh, katrori kuq, pra edhe programet duhet të dim cilit grup moshe i dedikohen. Po, e vërtet, Mariglen. Për cilin audiencë, po thuaj se nuk i shohim më fare, nuk të bëndë do sot ndryshim nga një ranë, sepse çdo gjë e ke në YouTube. Do me dhënë, edhe nëse ne e mbyllim emisionin këtu dhe e ke vendoset pula, në YouTube a i ta blokon edhe... Më dhënë është pak, gjithsesi. Falenderojmë që ishe me nga. Gjithsesi është ndryshim standarti. Qartë për qartë, e kuptoj, e kuptoj. Po ndërkohë nga anë tjetër, edhe ne duhet asjarojmë këtë gjënë që në fund të ditës media si qka roli, ka rolin që të edukoj, asë bëhet fjallë, po... Edhe për fenomenet të ndryshme, apo emisionet të ndryshme, ndo njëherë të regoj një lojë realiteti që është shëqëria jonë. Pra që ti nuk gjendi qka ndrysha, më kupton, nuk është se po të regoj një qka që mund t'jetë skenar. Me ka një një lojë realiteti, është ti të regoj një lojë realiteti që e ke dhe në shtëpi. Se dhe në shtëpi, ashtu është, dhe shqiptare nuk e të regoj një bazë, ndoshë dukemi fillon të familja. Edukemi fillon të familja, vazhdon të shkolla dhe të shoqëria. Kështu që edukimi ngelet baza dhe edhe tema që po flasim sot i dhunës në familje, e ka bazën tek familja. Sikur se quhet dhunë në familje, e ka bazën te familja. Po dhe kjo familje është individi, se ndoshta flasim, duke familja sikur është diçka. Familja është individi që edukohet nga gjithë këta faktor. Është një grup individësh, është struktura bazë e shoqërisë familje. Është një grup individësh që edukojnë ose dhe që edukojnë njëri tjetrin. Roli psikologut se jemi në minutat e fundit. Duhet të trajtohet me shumë seriozitet që në momentin që dhuna denoncohet, e kam thënë dhe stërthën, nëse do të merre shumë seriozisht kontakti i parë i viktimës dhe i dhunuesit me organet e drejtësisë dhe me psikologët në të rast, punojësit social dhe shumë aktorët të tjerë duhet përfshien në një proces, në një denoncim, shumë gjëra mundet që të ndaheshim, sepse ka personet probleme mendore që ushtrojnë dhunë, ka dhe dhunues të keq edukuar. Do me thënë, edukimi duhet të ndahet nga problemet mendore. E para, dhe e dyta një kuriozitet që e hasa në praktikë në punës time, kote fundit, thjesht për informacion, dhuna në familje, ndaj grave, tashmë, edhe nga Gjykata Evropiane e Drejtësisë, është cilësuar dhe përbën një nga rastet që gratë kanë drejt të kërkojnë azil në shtetet të tjera. Ka që një rast i Turqisë,
që sepse nuk mund të ndahet, ndonjëherë harrojmë ta ndajmë dhunën në familje nga dhuna me bazë gjinore, duke qenë se zakonisht më të dhunuara janë gratë. Sot dhuna në familje ndaj grave, përbën arsye për të kërkuar azil në shtete të tjera. Është thjesht një informacion, sepse kjo në fakt po të hym shumë gjerë, është një frym e re që sillet sepse kategorizon gruan si grupim. Gratë i kategorizon tashmë si grupim shoqëror. Dhe zyrtarisht kemi marrë statusin e një grupimi shoqëror të prirura për të dhunuar. Ka pas gra shqiptare? Nuk e di nëse ke hasur ndonjë rast që ka kërkuar azil për shkak të dhunës së familjes? Jo, nuk ka patur. Prandaj japse informacion, domethënë ekziston mundësia që gra të dhunuara për shkak të kohë të fundit. Ka qenë një vendim ose i fundit 2023-shit ose i fillimit 2024-s. Është një gjë shumë informacion shumë i ri. Jo, bëri mirë që është nuk ja lërguar dot. Është një arsye kur ekzistojnë gjasat që ajo të dhunohet rënd ose të vritet në vendin e saj, mundet të kërkojë. Dhe është një bazë shumë e fortë për kërkuar azil në një shtet tjetër. Eranda, të falenderojmë si gjithmonë për qenë pjesë e këtyre paneleve.